Me gjithseni një orë që nga mbron, me një vendim të kryesisë së Partisë Demokratike, e cila ka krijuar komisionin e organizimit dhe të kontrollit të operacioneve elektorale të Partisë Demokratike. Unë jam kryetari i këtij komisioni, në përbërje të cilit janë Tritan Shehu, Dhurata Qupi, Enkelet Alibejaj dhe Bart Spahia. Janë gjithashtu dy nga punonjësit e administratës të Partisë Demokratike, sektorit të organizimit, Minushe Laze dhe Albert Abdylaj. Gjithashtu në përbërje të këtij komisioni janë dhe dy antarë që përfaqësojnë dy kandidatët, Arben Ibro, i propozuar nga Zoti Basha, dhe Riza Gjura, i propozuar nga Zoti Selami. Komisioni është mbledh sot, një mbledhje të tij të parë, ka hartuar udhëzimin e tij të parë, i cili është një udhëzim i cili përcakton procedurat e fillimit të procesit. Natyrisht do ketë nevojë në vazhdim që ne të mblidhemi për të përcaktuar dhe procedurat në vazhdim që kanë të bëjnë kryesisht pastaj me momentin e ditës votimit dhe të procedurave të votimit. Me këtë udhëzim të ditës së sotme të komisionit, bazuar në nenin 46 statutit dhe në vendimin e kryesisë të datës 23, të datës 23, numër 23, datë 3 korrik, pra të ditës së djeshme, komisioni ka vendosur kryesit e degëve të Partisë Demokratike në rrethe janë përgjegjëse për organizimin e procesit të votimit për kryetar të Partisë Demokratike të Shqipërisë, që do të zhvillohet në datë 22 korrik. Çdo degë partisë në rrethe do të ketë një qendër votimi. Ambientet ku do të kryhet votimi miratohen nga komision të një qëndër, bazuar në propozimin që do vinë nga degët, jo më vonë se data 15 korrik. Në selin qëndrore të Partisë Demokratike, pra këtu ku jemi, do të ngrihet qëndra e votimit e njërës prej degëve të Tiranës, e cila përfshin dhe teritorin ku është selia e partisë, është dega nr. 2, në të cilin të votojnë përveç antarëve të kësaj degë partije, mund të votojnë dhe antarë të kryesisë Partisë Demokratike, antarë të këshillit kombëtar të Partisë Demokratike, deputetët e grupit parlamentar ekzistues të Partisë Demokratike dhe deputetët e sapo dalë nga zgjedhjet e fundit parlamentar. Kjo kategori ka të drejtë të votojë pra në këtë qendër votimi që do hapet këtu për degën nr. 2, siç kanë të drejtën të votojnë edhe në vendet ku ata janë me banim dhe kanë degën përkatës. Në çdo qendër votimi do të ngrihet një komision që e miraton kryesia e Partisë Demokratike të degës. Kryetari i këtij komisioni do të jetë njëri nga kryetarët, nga nën kryetarët e degës së Partisë Demokratike. Do të jenë dy antarë të kryesisë të degës Partisë Demokratike, do të jenë dhe nga një përfaqësues për secilin prej kandidatëve në të 61 degët e Partisë Demokratike në gjithë Shqipërinë. Kryetarin e komisionit dhe dy antarë të kryesisë që do të jenë antarë të këtij komisioni, degët e Partisë Demokratike do t'i zgjedhin me votim të fshehtë. Degët e Partisë Demokratike gjithashtu janë përgjegjëse për organizimin e takimeve të antarësisë me kandidatët. Sipas një grafiku që do të dërgohet nga sekretariati organizativ i partisë, i cili këtë grafik do të rakordoj rast pas rasti, takim pas takimi me dy kandidatët të cilët do të jenë në fushatën e tyre
dhe rëndat 22 korik pa dhe rëndit para zgjedhje. Fletë në votimit e miraton këtë komision dhe miratohet 10 ditë më parë. Lista e votuese, e cila është një pikë nga më nevralgjike, për cilat në komision kemi diskutuar gjërë dhe gjatë. Këtë listë do të miratoj komisioni qëndror elektoral këtu i partis, jo më vonë se 5 ditë para ditës së zgjedhje. Kjo lista e votuesve do të përmbajë regjistrin elektronik të antarësisë të Partisë Demokratike të përditësuar deri në datën 28 qershor 2017. Pra deri në datën kur kanë shpallë vendimin 2 nënkryetarët e autorizuar për këtë proces. Ndërkohë, kjo listë do të përmbajë dhe emrin e çdo antarit të Partisë Demokratike që disponon një tesër partije ndër vite, por që për arsye teknike nuk është në regjistrin e përditësuar elektronik. Në këtë rast, këta antar duhet të paraqiten deri në datën 12 korrik. Ishte mundësia më e fundit për efekte teknike të procesit. Pra në një afat më shumë se një avor, e kanë këtë të drejtë. Të paraqiten pranë degëve të Partisë Demokratike me dokumentin e antarësisë që disponojnë që nga vitin 91 apo në vitin vazhdim. Degët e Partisë Demokratike do të administrojnë një fotokopje të dokumentit dhe do të hartojnë një listë shtesë për të gjithë këto antarë, do të nisin në komisionin qëndror këtu për ta bërë pjesë të listës të votuesve. Procedura e votimit do të përmbajë dy elementë: dokumentin e votimit që do të jetë ose karta e identitetit ose pasaporta biometrike, njësoj si në gjitha votimet e tjera. Qendrat e votimit do të hapen në orën 8 të mëngjesit datës 22, do mbyllen në orën 19. Siç janë gjithë procedurat elektorale, nëse në orarin në orën e mbylljes para qendrës së votimit ka antar partije që duan të votojnë dhe janë listat e votimit, do pritet derisa të mbaroj procesi me të gjithë ata që janë duke pritur për të votuar. Kutitë e votimit, fletët e përdorura, listat e votuesve, procesi verbal i mbylljes dhe gjithë dokumentacioni tjetër janë detyrë e antarëve të qendrave të votimit që do krijohen në degët e partisë, të cilët janë të detyruar ta shoqërojnë dhe ta dorëzojnë të gjithë të materialet këtu në komisionin qendror, i cili do të përcaktojë vendin e grumbullimit të kutive, vendin e numërimit të përqendruar të gjitha kutive të degëve dhe modalitetet të tjera të cilat do t'i përcaktojmë në një uzim të shpejt të ditëve në vazhdim. Po kjo komision të përcaktojë pastaj dhe procedurat e ditës votimit, në gjithçka ka të bëjë me procesin e votimit, të numërimit dhe të çështjeve të tjera teknike që kanë të bëjnë me votimin. Pas përfundimit të procesit të numërimit të përqendruar të votave, komisioni i kontrollit, i organizimit dhe i kontrollit të operacioneve elektorale, do të shpallë dhe kandidatin fitues. Por çdo shqetësi të lidhur me çështjet të trajtuara në pikat 1 deri në 12 të këtij udhëzimi, ankimimet e palëve apo të kujdo antarit të Partisë Demokratike, do t'i adresohen komisionit elektoral qendror këtu, i cili ka të drejtën të marrë rast pas rasti vendimet përkatëse për të zgjidhur çdo situatë që mund të krijohet. Ju falënderit.